Pranume në UEFA, në FIFA, shumë para neve. Unë e marr shpesh si shembull lojtarët ma të mëdhenj në botë. Messi për pak me kry karrierën pa fitu kurgjë me kombëtare. A është ashtu? Ose Ronaldo. A në futboll të klubeve i kanë krejt fitume. Po me kombëtare kanë mujtë me kry karrierën, apo? Po, Për dallim prej në fund tash. Po. Për dallim prej tjerëve të cilët kanë fitu çdo gjë. Doja të të lidhja pak me Blendin. Lutem, veç të kryj. Ti që po thush presionin profesionalisti e bon. Po da. Nuk është ashtu. Pse? Se ka profesionalist që paguhet 100 milion. Edhe para lojës nuk e merr gjumi. E ka i tjetri që i flan si kinç 5 pare se jap me kon lun. Pyete Blendin tregon. Ata që se kanë provu profesionalizmin, ata se din këtë pjesë. Edhe që aty është baraspesha të cilën mandej e bën treneri mrena ekipës. Edhe qysh menaxhohet krejt presioni. Sepse ka presion që tha Valoni prej mediave, ka prej publikut, ka prej kundërshtarit. Sa lajmin e qet kundërshtari për ekipin tjetër, ajo është kryt me të dhimt. Po kjo s'ndodh veç te na, trener. Qysh? Kjo nuk ndodh veç te ne këtu. Po neve s'po na interesojnë tjerët. Unë me mujt krejt presionin, krejt 1 milion afere ja qes kundërshtarit, që tash Sllovakisë, kundërshtarët e tjerë, me mujt, 1 milion ja qes. Po të mitë i ruj. Të mitë i ruj, se me të mitë po du me mri një rezultat. Mediat, edhe mediat sportive në Kosovë, i kanë rujt mjaftueshëm, sidomos komunitetin sportiv. Ajo kur u loja 4-0 me Zvicrën i madh e i vogël u çun thanë me kthy njerëz shpejt. Po që ajo u konën aty që na jemi gjithë bi. Çfarë s'ka çi kritika me vend? Sepse kanë dorë pak, apo një. A s'ka çi kritika me vend aty? Prit, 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 prit. Me një lojë, po flasim për një lojë, apo? Po. Nuk po kualifikohesh ti me çat lojë, ti ki me lujt hala mrena grupit. Po, Prit e fundin, ulesh në tavolinë si krejt bota, edhe thret i thush, jaran, pritshmërit kanë qenë këtu, për këto jemi marrë vesh, jemi këtu. A është ashtu? Ajo loja e pare grupit, me njerë i madh i vogël. Po na ka po hajre e neve, si. Po jo, i bon hajre, a dim pse? Se ka individ të fort të cilët janë lidhë mirë në një ekip. Po. Në një ekip. Tash, mu kthy pak për mas kur kom qenë unë aty, 1 milion probleme kanë qenë. Apo? Cilave i kanë pri edhe mediat. E, në kohën e Glisë, a e konë? Po. I pari u konë mas pari aty ku bola, koka u konë ai, problemi vet. Ai u konë vet problemi. Jo, më dëgjoj tash, po kthehemi diku tjetër. Qaj Gliha, që e kanë shajt krejt, ka qenë shumë kooperues me trenera. Po kooperues me trenera u konë, po. Veç pak, Blendi të kry, çka po du me thonë. Që ta 80% që po luajnë Superligës Kosovës, që atëherë ja kanë fillu me lujt. Se që thëshim, ky djali po din, ky po din, ky po din. Është folë edhe për lojtarë të Dritës, është folë për Brojen, është folë për Dabiqën, Fatoni veç ka qenë me neve, Maloku, po. E tjera, e tjera. Po du me thonë, problemet trashigohen. Prej Zhiresit janë trashigu të Gliha. Mas Glihës ka ardhë treneri i ri, i ka ndërpre, ka pru frym të re, ka pru lojtar të ri. Na me qëta lojtarë dhe na kemi pas diskutu. Mos të harrojmë se me Fodën tani ka ardhë dhe Samir Ujkani, një profesionist, një Jo, ka qenë edhe ma herët. Edhe ma herët, ka qenë, po ka ardhë shpreje, ka ardhë shpreje. Pas Fodës, apo ta? Ka ardhë shpreje ndoshta edhe autoriteti i tij. Po, na s'kemi vazhdu, ka ardhë treneri me trenerat e ri, edhe Nuhiu bashkë me ta. Nuhiu bashkë ju bashkë kanë gjitë. Edhe puna po shkon mirë. Apo, a ka hala lojtar që presim për me ardhë? Po, ka. Po. Ka, mirë po, këto punë nuk shkojnë mrena natës. Tash, unë për veti, unë e llogaris që është sukses edhe vetë ardhja në play-off. Sukses historik, një diskutim. Parës në një televizion Edhe në asnjë mënyrë nuk guxojmë me qujt dështim në rast se nuk kualifikohesh. Jo, po na jemi të prit që me bo me E tash, kjo ka me po e isha po ale se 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 një po në shosh një po e një shosh po po pse po bëj pa hajt se të kallzojnë në ty në zot më se bën, po të kallzojnë në emisionin kur ta mosh. Tash, unë po e them për shembull një shako që e tha një kojshi jam ty pi kafe. Tha, unë se kom problemin, tha, Sllovakinë e Turqinë. Thashe, ku është problemi?